Prokurorët francezë kërkuan të mërkurën që lidera ekstremit të djathtë Marine Le Pen të dënohet me 5 vite burg dhe të ndalohet nga postet publike gjithashtu për 5 vjet për akuzat se përvesoi fondet e Parlamentit Evropian. Prokuroria e bëri kërkesën në një gjykatë në Paris ku Le Pen dhe disa të pandehur të tjerë nga partia e saj Tubimi Kombëtar janë në gjyq të akuzuar për krijimin e vendeve të punës së rreme në Parlamentin e BE-s. Ajo i mohoi akuzat duke cilësuar pretendimet e prokurorëve ekstremisht të ashpra dhe jo proporcionale. Nëse gjykata miraton kërkesën e prokurorisë, atëherë 56-vjeçaria përjashtohet nga kandidimi në zgjedhjet prezidenciale të Francës në vitin 2027. Prokuroria kërkoi që ndalimi të hyjë në fuqi më njëherë, edhe nëse ekipi mbrojtës apelon. Tubimi Kombëtar, ashtu si edhe shumë partitë të tjera të së djathtës ekstreme në Europë, po fiton terren pas një performanse mbreslënëse në zgjedhjet europiane në qershor. Le Pen e denoncoi më njëherë kërkesën e prokurorëve duke quajtur atë një pabesi dhe duke i akuzuar se po përpiqeshin të shkatronin partinë. Nuk kam absolutisht asnjë ndjenjë që kam kryer paregullsinë më të vogël apo veprimin më të vogël të palishëm, tha ajo në gjykatë.